E përditshme, Britanike Daily Express e ka kushtuar një artikull qytetit të bukur të Himarës, së cilin e veçon nga pikat e tjera turistike në Shqipëri. Himara është një qytet i vogël në jug të Shqipërisë, me një sër plazhesh spektakolare të cilat janë lehtësisht të aksesueshme për turistët. Media britanike thekson se mungesa e hoteleve dhe resorteve të mëdha bën që në këtë destinacion të njohur të ketë më shumë hapësirë të paprekur për të zbuluar. Në Himar, kjo media veçon edhe disa nga plazhet që duhen vizituar nga turistët e huaj në këtë destinacion. Plazhi Spile është plazhi kryesor në Himar, pranë qendrës së qytetit. Është lehtësisht i aksesueshëm dhe ka disa nga restorantet më të mira në qytet. Turistët janë të entuziazmuar për shërbimin e mirë dhe ushqimin e freskët, të cilat mund të shijohen pranë një pamje mjaft panoramike. Gjyri Akuariumit është plazhi më i bukur në Himar sipas blogerëve të udhëtimeve. Megjithatë, vlen të theksohet se plazhi është i fshehur dhe i aksesueshëm vetëm nëpërmjet plazhit të Livadhit ose qendrës së Himarës.